Drejt për drejt dhe Nazmi Hasin është profesor i fizikës së bërthamës së tokës, me të cilin do të flasim për fuqinë e termitit që goditi Turqinë, pra është 7.8 balë të Richterit, vende-vende ka raportime që ka qenë pas edhe 7.9 e që është 0.2 balë të Richterit më fuqishme se termeti i vitit 1999 që kishte goditur Izmitin e që konsiderohet nga ajo që ka të regjistruar historia e matjes së termeteve dhe dëmeve të termeteve si termeti me dëmet më të mëdha, sidomos në njerëz në Turqi, rreth mbi 17.000 persona kishin humbër jetën dhe 10 mijëra të tjerë ishin lënduar, ndërsa dëmet materiale kishin qenë po ashtu shumë të mëdha, dhe një termet i përmasave edhe më të mëdha që ka goditur mëngjesin e sotëm Turqinë. E kemi Nazmiun? Ok. Zotri Hasi, profesor, faleminderit shumë për kohën që ndatë sot në direkt në ATV. Faleminderit shumë kushin. Atëherë, derisa po ju prisnim që të jemi korrekt teknikisht, e theksova se është pra termeti më i fuqishëm që ka goditur Turqinë ndonjëherë, të paktën nga ato matjet publike, zyrtare, që dihen deri më tani, që i di njerëzimi. Çka do të thotë kjo fuqi e këtij termeti? 7.8, pra, dhe nga ata që i kanë mbijetuar, tregojnë për një gjatësi bukur të madhe të lëvizjeve, pra dikush thotë se edhe 1 minutë e gjysmë mbas edhe nga paniku i është dukur edhe më gjatë se që në të vërtet ka qenë kohë gjatja lëkundjeve. Fillimisht me lejoni të shpreh keqardhjen time për të gjitha ato viktima nga efekti termetor në Turqi. Po, është vërtet fuqia e termitit është shumë e madhe, të shprehur në magnitud 7.8 të shkallës së Richter. Një termet i tillë në rajonin e Mjej ka qenë edhe para një shekulli. Mirë po, vlen të theksohet se përveç magnitudës e cila ishte shumë e madhe, në efektet shkatëruese të këtij termeti ka ndikuar, sipas mendimit tim, edhe disa faktorë tjerë. Siç e përmendet ju, kozgjatja e termetit, kjo do të thotë se trualli ose formacioni gjeologjik në të cilin janë ndërtuar ose ndodhen lokacionet e ndërtimit, pra ku momentalisht ka pasur ndërtesa, është një trual shumë jo kompakt i shkrit që ka ndikuar në kozgjatjen e termitit. Madje edhe në një termet i fuqisë më të vogël, nëse zgjat shumë, ai mund të ketë efekte shkatëruese, siç po shohim sot në Turqi. Një faktor tjetër që ka ndikuar në shkatërimin e mas të objekteve, për fatkeqësisht dhe të humbjes së jetës së njerëzve, është edhe valet sizmike. Do me thëmë, valet sizmike ti ma konkret, janë vëllimore edhe si përfaqësore. Valet vëllimore zakonisht përhapen nga botra termetit në për brendin e tokës dhe e lirojnë energjinë e tyre në formë të nxehtësisë. Do të thonë energjia sizmike e tyre shëndërohet në nxehtësi, që do të thotë se nuk janë të rrezikshme. Por në rastin konkret, valet sipërfaqësore kanë arritur deri te ndërtesat në trullin ku ndodhen ndërtesat dhe të ashtuquhet këtyre atë valë të llavit, të cilat përhapen në drejtim normal me drejtimin e lëkundjes, apo me konkretisht të them, ndërtesën e lëkundin në rrafshin horizontal, herë në një ka, herë në kahun tjetër, kurse vetë për hapën normal ose perpendikular. Thënë në fjallë popullore, këto valë e shkundin objektin, prandaj edhe efektet shkatëruese ka qenë fatkeqësisht të mëdha. Është i përballueshëm termeti i këtyre për masave, pasi sa ndodhin lëkundjet, natyrisht tem diskutimi, kalohet edhe tek jo përballueshmëria, sidomos tek aspekti ndërtimeve, pastaj edhe se ku është pozicioni gjeografik i tër asoj ndodhije. Po,
Po, sigurisht, edhe pozicioni geografike është një domethënës në efekte termetore. Rajoni Anadolis, ku ka ndodhë termeti, ndodhët afër kufirit të plakave tektonike, mega plakave tektonike të Afrikës dhe Eurazis, të cilat të levizim në drejtim të njëjtë, por në kohje të kundër, duke krijuar një sforcim. Si rezultat atij sforcimi ka lind mikroplaka e Anadolis, ku ka ndodhur termiti, dhe qytetet në të cilat, do me thëmë zona epicentrore, ndodhët afër kufirit të kësaj mikroplake me plakën euroaziatike. Prandaj, edhe efekti termetuar ka qenë i shumë i madh. Por sa është i përballueshëm 7.8-shi, apo pastaj kur janë të këtyre për masave lëkundje që nuk është se janë shumë të shpeshta të për masave të mëdha, fatmirësisht, janë më të shpeshta të për masave të vogla që shpesherën base dhe nuk dalohen, por të këtyre për masave, 7.8, sa është i përballueshëm apo pastaj vetëm është çështje më shumë fati se sa rezistence? Po, sikur, me sigurit të plu të them, sikur të respektuheshin kriterit antisizmike të ndërtimit, për asin konkret në Turqi, jam i bindun që efekte shkatrimtare dhe të ishin shumë të vogla. Nga imazhet që kanë dëguar stacionet të ndryshme televizive, në kontekst të dhe juaj, keni parë që ndërtesat fshinje, njëra në shkatruar totalisht, kurse tjetra i ka mbjetuar shkatrimin ose efektit termetuar. Kjo ka ndodhë se ndërtesa që nuk është shkatruar ose ndërtusit e asë ndërtese kanë aplikuar masat antisizmike. Do me thënë, nëse aplikuar komponent antisizmike në ndërtime, natyrisht që efektet shkatrimtare dhe të minimizohet. Dërin, çfarë shkallë kushtimisht mund të ishte rezistenca nga e lëkundjet, nëse do të ishte gjithçka ndërtimi që duhet? Nëse ndërtimi në rregull, ku një rëndësi të madhe ka dhe duktiliteti ndërtesës, atëherë ndërtesa mund të dëmtohet nga një rëndësi fuqisë të tillë, por më shkatru në masë të madhe, si që ndodhi sot në Turqi, nuk është e mundur. Por sa për fund, pase fare, sa është e rahatshme edhe shtrirja e Ballkanit në pjesën e plakës tektonike, ku e zë vendin e vetë, theks që kthehet sa herë që ka lëkundje të mëdha, diku, kudo në përbot, kujtojmë, 2019-ën, 6.4 ka qenë lëkundje në Shqipëri, dhe dëmet kishin qenë bukur kolosale në raport me fuqinë e lëkundjes, që është pra në ato përmasat mesatare, nuk shkën të ato lëkundjet e mëdha. Po, në këtë kontekst, do të ndalësha për vendin të në Kosovë, sepse dhe Balkani është një vend me sismicitet të lartë, do me thonë që ka mundësi të gjenerohen termitën, në këtë kontekst edhe në Kosovë. Mirë po, termet i përmasave të tila në Kosovë nuk pritët, maksimumi pritet të jetë 6.1, një termet të tjilë kemi pasur në Ferizaj në vitin e largët 1921, do më thanë një shekull e thonë në tipër. Mirë po, fuqia një rivë nuk është që të ndalë termetet, nuk mund të ndalën termetet, mirë po mund të mbrohemi nga termetet. Prandaj, unë si rekomandim dhe ta kisha, që nëse në ligjin e ndërtimit në Kosovë, ekziston komponenta sizmike, atëherë, të gjitha institucionet relevante duhet të imponojnë që të zbatohet kjo komponentë sizmike. Nëse nuk është i përfshirë, atëherë pa tjetër është koha fundi që të inkorporohet edhe kjo komponentë sizmike. Sepse, po përsërisë, nëse i respektojmë masat antë,